janë të domosdoshme çdo muaj për shumicën negrave. Ky fakt nuk po i bën produktet menstruale të llogariten si prodhime që i duhen atyre gjithsesi, por vazhdojnë të konsiderohen si luks. Prandaj kushtojnë shtrejt, më qenë se tatohen ekstra 18% nga vlera e tyre. Diçka që ne nuk mundemi me kontrolu, taksohet njësaj si të ishte cigare, apo alkohol, apo ndonjë produkt tjetër që nuk është i nevojshëm për neve. Duke ditur këtë fakt, Rrjeti i Grave të Kosovës kërkon që kjo të ndryshoj. Prandaj të martën, bën një apel te qeveria. Pra për të hequr taksa në produkte menstruale, dhe nëse nuk mund të arrijet kjo, të paktën që shëndeti menstrual të konsiderohet si esencial dhe të taksohet si i tillë. Kjo kërkesë u mirëprit nga gratë. Po, jam për me qenë malire ose me qenë falas. Po, ishdar se tash të e pas parasyshe dhe rritjen e shmimeve, jo gjithkush ka kushtet për mi pas ato të shpia. Në RGK thanë se do të vazhdojnë të bëjnë fushat për të hequr tatimin për produktet menstruale. Me 28 maj është dita botrore e higjienës menstruale.